Qytetarë dhe antarë të shoqërisë civile janë mbledhur para ditën e të shtunës përpara plazhit të centralit në Sarandë për të kundërshtuar punimet që po bëhen aty. Prej disa ditësh, firma kontraktore Fusha SHPK ka nisur punimet në plazh duke e sjell atë në nivelin e shëtitores. Protestuesit kundërshtojnë hedhjen e zhavorrit në plazhin historik të Sarandiotëve. Me thirrjet mos ma prek centralin, qytetarët kanë qëndruar për një orë përpara plazhit. E di Banka Botërore që paratë e saj po shfrytëzojnë për të prishur një plazh natyror, të vetmin që ekziston në buzët e në shkallët e qytetit në Shqipëri, vendosha edhe në Ballkan. Duhet nga strukturat e bashkisë që të dalin dhe të marrin garanci dhe të japin garanci që ky plazh, që është një plazh publik në mes të qytetit, të ruhet. Pse po vidhet, pse po merret, pse merret sipërfaqe? Fëmijët e vegjël dhe mosha e tretë që nuk mund të vënë larg, ku do vënë? Por në të njëjtën kohë nuk jemi kundër zhvillimit, ne kërkojmë zhvillim, ne kërkojmë që të bëhet më e bukur. Po njëherës ne ishim duke kërkuar që bulevardi i pakët i Sarandës të zgjatej në drejtim të Turizëm Kanali Çukës, apo të zgjatej në drejtim të Marinës Sarandë. Jo kjo pjesë e pakët, e mekët që ne kemi tashmë, të futet në rekonstruksion i cili do të zgjasë një 2 vjet dhe ne do ngelemi edhe pas sezon turistik për shkak se kemi bulevardin në rekonstruksion. Për të kundërshtuar punimet në plazhin e centralit, prej ditësh kanë nisur peticionet në mediat online, ndërsa ditën e hënë, qytetarët e Sarandës paralajmëruan një tjetër protest para bashkisë së qytetit.